إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فالذين يتقون الله ذو الجلال يتلي نخبك يستار الدين الإسلام nuk ka punë më të madhe edhe nderim më të madh pi anës së Allahut dhul xhelal për shpirtat tona që na ka udhëzuar në këtë islam. Salavatet dhe selamet janë mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij na të pastërt, mbi shokët e tij na të cilët na kanë përcjell këtë din edhe mbi të gjithë ata të cilët e pasojnë këtë din tek terti ditën e gjykimit. Vëllezër, sot kemi më fol për një punë shumë të madhe, të cilën punë ka shumë prej besimtarve që ka kumë pasë punë me ta, e si kanë kuptu këta jetë, e si kanë kuptu këta hadithet për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, edhe hala mirën me punë e gjahilet lëket, isha Allahu dhe gjilal në arru. Besimi nuk ashtë veç me thanën, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Po besim ashtë që qatë la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, me shtinë praktikë, me praktiku shpirtin ta. Thot Allahu dhul gjelal, para se me të regu shka thot Allahu, ki djetari e ka përmendë thot këta ajetet në kapitullin vujub taatir rasul, obligimi i respektimit për nga merit aleyhi selam, wa terku kullu kaulin li kaulihi, edhe lanja e setin fjallë për fjallën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Apo mundi me kuptu temën, tema është, dhe thotë, e kemi për obligim, mi bo i ta pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me respektu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe se cilën laf, se cilën fjallë, se cilën gjykim, se cilën mendim, i gjdo kujna shka është, nëse vjen fjallë e pejgamberit, ata dhëtë me lanë, dhëtë me morën fjallën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është bazë e besimit të ehli sunnetit. Dhe thëtë na, që e këna thonë vend, që ka e na ehli sunnet vëllë gjemaa, dhe thëtë kja është bazë e besimit të këta. Thëtë Allahu dhul gjelal, fela wa rabbike, Allahi për banë bejnë vetë vetin e vetë. Allahi për banë bejnë vetë vetin e vetë, për thëtë fela wa rabbike, jo pasha Allahin ta. La ju minune hatta ju hakimuke fima shëgjara bejnehum. Dhe thëtë ata nuk kanë zonë besë, ka për qëllim për besimtar, pishok të pejgamberit al-Islam, e tek tërti të ajë muslimoni i fundi, që ka më konë tek tërti në ditin e gjikimit, hatta ju hakimuke, tek tërti sa ata nuk gjikohen, në mes veti, po masën e leqin nuk gjikohen, në mes veti, ma ata shka tjetu, la je gjidu fi enfusi im kharajan, edhe në shpirtat e tinve, mos me pasën, danit keqin, dhe me kipse, qështu në gjykoj mu për nga mërë e islam, po më koni knasht me gjykimin e për nga mërë sallallahu alaihi wasallam. Mimma qadejte, nga ajo që ka ti dhe thot, i ke gjykue, wa ju sellimu teslima, edhe ato më të nënshtru ti me një nënshtrim të plot. Dhe me ke nuk munësh, më konë besimtar. Për deri sa kur ki një problem ti, edhe natë problemin tanë, gjykon për nga mërë sallallahu alaihi wasallam, e ti mos më koni knasht me atë gjykim, edhe më ju nështruhe fjales për Amerit sallallahu aleyhi ve sellem. Subhanallah, sahër në ndodhë që shkojnë në mesin e muslimanve, kur kina qef me i pajtu dikan, edhe i thojnë o ti shqiptarë, Allahi pe ka thonë qështu, për Amerit sallallahu aleyhi ve sellem ka thonë qështu, ka ishka thotë, Allahi ka thonë për Amerit, unë e di për në temë, në udhu billah, dhe thotë kje, dhe thot veç emin e ka musliman, ama në këtë rast, dhe thot nuk hapi muslimanve. Për isha Allah Zotë ja falë për shkak gjehme, jo për shkak dituni, se me bo me thonë me dituni që të lafë, Allah i ka thonë, për nga meri ka thonë, unë e di për nënteme, në udhu billah, i del për imanit. Për isha Allah, dhe thot Zotë nuk i qetë për imanit për shkak gjehlit edhe për shkak që ishme thonën ignorancës të cilë e ka. Ama na të cilë tash jemi në gjami, edhe për imsojnë a këto fjallë të Allahut, edhe këto fjallë për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, ne e sërme në ndodhë neve, da një problem,
i cili problem do thot duhet me u gjiku, e vjen dikush me gjiku që atë problem me fjalët e Allahut dhe me fjalët e pejgamberit, na duhet me thonë se mi'na wa ata'na, i ndëgjum të fjalë. Edhe këto urdhna të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam u kryt. S'ka më, unë shka me folën, s'ka më, shka me pas mendim të imin. E pas ka dhonë për mu mendimin Allahu, edhe pas ka dhonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Që kia është musliman, i cili ju nënshtrohet me një nënshtrim të plot, fjallëve të Allahut edhe fjallëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kësilloj ajetën Kur'an ka shumë, po këtë djetari ka përmendit dhe thot një tre. Dytin që e ka përmendit thot, në surët Ahzab, ajeti 36. Wa ma kane li mu'minin, wa la mu'minetin. Nuk i takon një besimtarit e asë një besimtares. Dhe thot, tu e ka përmendit edhe besimtarit edhe besimtaren, edhe pse ligjë. Në Kur'an, edhe në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur përmendet një sen për besimtar, për gjininën mashkullore, e njëjta vazhdon edhe për gjininën femërore. Ama ka dhënë një herë, kur është një punë shumë me rasi, Allahu dhul gjelal i përmend edhe gjininën mashkullore, edhe gjininën femërore. Së kur shka është, inne me lë mu'minine, wa lë mu'mina, wa lë muslimine, wa lë muslima, wa lë kanitine, wa lë kanita. Dhe thot, i përmend këtu, dhe thot, tu di gjinit, edhe gjinin mashkullore, edhe gjinin femnore, përshka se a shumë me rëndësi. Edhe këtu dhe thot, po përmenin tu di, edhe përshka se a shumë me rëndësi, e për thot, nuk i takon një besimtarit, o asë një besimtarës, i dha qada Allahu wa Rasuluhu emren, en jekune lehumul khijara. Që kur Allahu dhul gjela, edhe pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, dhe bjen një gjikim, e ato me pas një mendim qeter. Allah, Allah i pas ka thonë, pejgamberi pas ka thonë, ama une me ndoj për qëtë punë që shto. Ja, s'ka më këto. Dhe thot, nuk takon tyje, pa ashtë nuk i takon një besimtarës, që kur Allahu ta bjen një vendim, edhe pejgamberi ta bjen një vendim, a i me thonë, jo, une kam një mendim qeter. Min emrihim për punë të tinëve, dhe thot, jo për punë të Allahit, edhe për punë të pejgamberit, po për punë të tona, se punë të tona, kush na i din mas mirti? Allahu, se ajna ka kriju neve. Kush din me na i shtjellu mas mirti? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se Allahu e ka mësu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe Allahu atina i kush mi falë, kur e bjen një gjykim për tyje, nuk e bjen pse të kaj nati, po e bjen se që ajo ashtë ma e mira për shpirtin tanë, për dinin tanë, për dunjohen tone, për ahiretin tanë. Pse? Se Allahu dhul gjela, krejt, krijesat e veta, i dënë dhe thët, nisaj. Edhe nuk ka qef mi bënë dhe thët, kur kujna zullon. E për këta syje, kur Allahu dhul gjela, bjen një vendim, nuk i takon një besimtarit, as një besimtarës, me pas ato mendim dhe vetë. Wa men ja asillaha wa rasul. Subhanallah, thët, kush i banë, gabim, ha? Ose e ka një mendim qëtër përves të Allahet e të pejgamberit, që ki do të ta të bon gabim, fe ka dalle dalelen be i da ki ka shku me një dalalet shumë të madhë. Do thot, a dole për fjallës Allahut e dhe pejgamberit, po, dje që në dalalet je. Edhe nuk ka mirësi, do thot, në atë punë. Do thot, ki shku mo në dalalet. Isha Allah, Allahu dhe gjela në arru. Po ashtu thot, inne ma kane kaulul mu'minin. Me dëvërtet, fjallë e besimtarve shka ashtë, i dha du'u ila Allahi wa rrasul, që kur të thirën të Allahu dhe të pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, li jahku me bejnehum, që me u gjiku me zvetë. Ha? Dhe thotë, kur të thirën të fjallë Allahu dhe të fjallë e pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem për mu gjiku, bejnehum, në mesin e tinve, dhe thotë, mesin e muslimanve, en jekulu se mi'na wa ata'na, me thonën se mi'na, ndëgjumë, wa ata'na, edhe e respektu. E respektu më dhe thot që ta shka e thot Allahu. Ula i ke humul muflihu. Që të njerës të cilët thonë, ndëgjum edhe e respektu më që ta shka tha Allahu, e tha pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, që të janë shpëtumin. Ha? Kad eflehal mu'minun, kanë shpëtu besimtarët. Kush janë ata shka shpëtojnë? Janë që ata që ka pun të veta,
kur kanë do një telash, ose da një derd, ose da një problem, ose da një gjykim, i bështetin të Allahu edhe i bështetin të kush të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çiki njeri ka shpëtu mas për herë në dunjo, edhe ka shpëtu mas në ahiret, edhe ju ka rregulluar problemi i tina, pse se Allahu din mas miti me na i rregullu punët e tona, inshallah bomi pi atinve, çka kur thot diçka Allahu dhe pejgamberi, na me thon se mi'na wa ata'na, e mos mu bos jahudi, të cilët Musës alaihi salam i kanë thonën se mi'na wa asajna. Qështë Allahu dhe Gjilali ka përmen për jahudin? Se mi'na, na e ndëgjum, ama nuk e praktikojna punën tonë. E Islam nuk ka veç me ndëgjum, veç me di, qka është halal, qka është haram, qka ban, qka nuk ban. Por Islam qka është? Me e dit edhe be e praktiku. Qa ishka e praktikon? Ashtë muslim, musliman. Ju ka nështru, do thotë, Allahut, atina i kushmi, falë. Ama qa ishka nuk e praktikon? Nuk mund të thonë vetit musliman, inshallah Allahu dhul gjelal në arru. Po ashtu Allahu dhul gjelal për thotë, fel jahdheri ledhine, le të kanë shumë kujdes. Kush? El ledhine ju khalifune an emrihi, ata të cilët e refuzojnë apo punojnë të kundërtën e qasaj që ka në kamësu Allahu edhe në kamësu e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Entusibehum fitnetun, se nëse ata e punojnë të kundërtën e asaj që ka në kamësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mundën me u godit me një sprovë, me një fitne, au yusibehum adabun elim, apo me ju ardhë një dënim shumë i ram. Allah i në arruin. Dhe të qatë në moment, kur dashtë ti për fjallëve të Allahut, edhe kur dashtë për fjallëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ti më jenë zbrojë. Edhe atër nëse të vjenë dënimi, vetë i këti. Pse se i largu për fjallëve të Allahut, edhe për fjallëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot, ki djetari, duke përmen një hadith të Buhurejrës. An Ebi Hurejrët e radiallahu anhu, kalë. Thot, ka thonë Ebu Hurejra radiallahu anhu. Tham për Ebu Hurejrën o lezen, se ashtë për shokët për Amerit sallallahu aleyhi ve sellem, që ka mas shumë t'i ban e rivajet hadithet për Amerit sallallahu aleyhi ve sellem. Emin e ka Abdurrahman ibn Sakhr, edhe e përmenëm që kje ka pos emin Abdushems, e për Amerit sallallahu aleyhi ve sellem, ja ka ndru emin, ja ka bo Abdurrahman. Disa thonë që ja ka vnu emin qysh Abdullah. Po desh Abdullah, desh Abdurrahman, ashtë njësojnë. Se edhe Rahman, ashtë për emnave të Allahut, ati në i kosh për falë, ashtë prej fisit dëus, tham që fisit dëus, ashtë për fisive të jemeni. Edhe përmenden që Islamin e ka pranu në fund, tjetës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do thot vitin e 7 të hijretit, 4 vjetë ka pas mundësi me nejtë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka bon rivajet, do thot për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, so 5374 hadise, 5347 hadise. Pitina do të thamë që kanë bërë rivajet ma shumë se 800 sahabi edhe tabiin. Do të thotë ma shumë se 800 veta që kanë bërë rivajet prej kujna, prej Ebu Hurejrës, edhe kallëzuar më pëtonë për jetën e tina, për provimet e tina, për sprovat e tina, do të thotë frikë një ditë, kjo vetë shkurtimisht që mështë ja harojna emrin. I cilë dhe thot e ka Abdurrahman ibn Sakhr e Dawsi. Kishka po thot, thot e këmë dëgju për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, i cili ka thonë, kullu ummeti jedhullu në lëgjenne, krejt ummeti jem kanë mehin gjenne. O vleze, kjo është një mysh dhe e ma dhe shokë. Krejt ummeti jem kanë mehin gjenne. A i ke thonë vetit musliman, po inshallah ki mehin gjenne. Illa men eba, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi ve sellem, me përjashtim që atina shka nuk donë me hijen gjenet. Që kjo që donë, illa men eba, ka muhabet shumë. Shka është muhabeti? Muhabeti është, kush është umeti pejgamberi sallallahu alaihi ve sellem? Disa për djetarëve thonë, prej momenti shka Allahu dhul gjelal, ja ka përume pejgamberi lëkin, Muhamedi sallallahu alaihi ve sellem, krejt njerëzit, shka e tojnë, mas për nga meri sallallahu alaihi sallam, janë umeti për nga meri sallallahu alaihi sallam. E kemi qarë. Dhe thot, këtë mendim e mojnë një grupë e madhe e djetarve islam.
Do thot krejt na ina umeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe shqiptar, dhe gjerman, dhe turk, dhe arab. Shka janë mas ardhjes pejgamberit, pejgamberllëkët Muhamedit sallallahu alaihi wasallam janë umeti i tij. Umeti i Isës është pite Isa tek tetë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po umeti i Musës pite Musa tek tetë te Isa. Do thot në çat periudhë shka Allahu xhelal e ka pruni pejgamber, do thot çato njerëz që jetojnë çat periudhë edhe për mas tina, do thot janë umeti i tij. E qëta i krejt që të njerë, që ka janë mas Muhammed al-Islam, kanë me hijen gjenet. Me priashtim kujna, me priashtim që atina shka nuk po dojnë me hijen gjenet. Kush janë ata të cilët nuk dojnë me hijen gjenet? Kile, vëme jeba ja Rasulullah. E i thanë, pena meri sallallahu al-Islam, pa ka da një kush, shka nuk dojnë me hijen gjeneta? Kale, men e ta ani dhe khalet gjenet. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çaj i cili mban i tat mu, mbason mu, e pason pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe në xhenë, ka me hin xhenë. Wa man asani faqad aba. Çaj i cili nuk e ban i tat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk don me pasu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, çiki do thot ka refuzue me hin xhenë. Do thot lidhja për me hin xhenet çen ka mi bo i tat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I ban i tatë për nga meri sallallahu alaihi wasallam hinë gjenet. Nuk i ban, nuk ka gjenet. I ban i tatë për nga meri sallallahu alaihi wasallam në adhurimet e tua, adhurimet e tua janë të sakta. Nuk i ban i tatë badjava që e të bon ato adhurimet. Vjen dikush edhe të parashtron. Sa reqati i ka e sunet e saboj, ho gjë dy. Po pëse pësë mi falë tri, tri mi falë, ma shumë se dy janë. Bala, falë po, qa që ka falë për nga meri? Dhe thot, na përbona i tatë ka, për nga meri, pësaj dy ka falë. Edhe na nuk e shtojnë. Po dreka sa i ka 4. Po, pëse për lodhë është be 4, bani 3, ja, në falësën i bani 3, se 4 i ka bon për nga meri, sallallahu aleyhi vësillam. E na ka përbona i tatë, përbona për nga meri, sallallahu aleyhi vësillam. Po kur me bobe iftar, a, si të përëndon dili, si të dhëtë hoxha, Allahu Ekber, bojna iftar, po zgatime edhe pak si se va, jaja s'ka mo se va. Tërë qëto a kufini, që e ka vënu për nga meri, sallallahu aleyhi vësallam. Po tërë kurbe me hangër të këtëti, sa të vjenë, më dalu vje e barë me vjen e zezë. Po talojna pak maherët, po të jelen maherët, po se va për nga tërin qëtë dakikë. Po të bojnë ma vënë e banë, po më metë pa, pa Ramazan. Po në haqë po dojnë me shku, kur me dalë ditën e nanë. Po që po dalë një ditë ma përpara, po ditë tisa dush, ditë ditë, tre ditë, pes ditë, po badja o haqji nuk je. Po ka përce e nanta, po dalë qëta e masit, qëkoj kalabëllëki, s'ka ma haqji, po bitis ma haqji. Pse? Se për nga meri i kalon. Për këtë arsye dhe thëtë, se cilën pun, dhe thëtë dhëtë me e gjyku në basë qasajna që ka i ka gjyku për nga meri, sallallahu aleyhi wa sallam. E në ditën e sotit na që ka po bojnë avdezen, në veç anë ti, po i shof musliman, shtahit dhe tëtë kuran puna e sigurimeve. Vjen dikush edhe e shkel, da një kam. Kur e shkel, a, dhe të me shku me nëzirë lekarës ko vërenje. Pse se filan advokati, që ka që ku ti nëzirëke, a pëtën si të kishë lekarë, a me të bëmë, me të shku da një strese, da një sene, ku e di se sa. Pa, a ka thonë për nga meri që ashtu? Jo, s'ka thonë. Haram është. Ose jetojnë burri me gruin, masit dohën, a pëtën 100 euro mi ki borgë. Po mirë me 100 euro, kur e boni një qasa lira e libe, po ola 15 lira. Po, hoqë që, unë e pëtjavë ti 15 lira, bërma ti muhe një grënë tonë, ja, një tezën tonë, ja, dhe një ka. Edhe kësi rast e ka. Vallohi, dhe thot, edhe kësi rast e ka. Pse? Pra të sfirë se më nuk pëdon me ndjekë Allahin e pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ama kur do në mu boni qa, hoqë, hajde me në boni qa, i ban një qa, sabe një qahin, po ola në shkup, mehri që ka që ashtë, 15 lira, 17 lira, 9 lira, 11 lira. E masëni kur pëndohën, mos pëdën me ngua Allahin, e së pëdën me ngua pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ose ne udhu billah, për vrahën musliman. Edhe kur vrahën, a këtën të shkonë, edhe i ka dhënë fjallë të Allahut edhe pejgamberin. E ka dhe njëherë, da një vrasje, i lumë dora, a këtën atina që e ka vrahë. Kena na që si rase, na përshkup, shka kur vritë dhe një kush, kush din, e be i lumë dora, që ka kanë kur talisë musliman pëtina. Pse e ka beritu,
E ti shkon e i thu falja be, ja, unë e si a fali. Nuk ja fal, e shkon masene në gjehenem hala ma shumë, pëse se nuk pëndon me ngu fjallë në Allah, edhe nuk pëngon me ngu fjallë në pejgamberit, sallallahu aleyhi sallam. Na, shqiptarë, hala gjikimit i kina me kanunin e lek dugajinit. Dhe thot, para se mu bo musliman, i na kon krishter, a katolik, a ortodoksa, nuk a meransi. Shka i na konën, e tash, hala në kamet njeve ajo kanuni i krishterëve. Dhe thot, po t'ja e bo musliman, po, a ke thonë la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, po, e po shka ki motiv me kanunin e lek dugajinit. Ti mo kanuni, dhe thot, kametën i krishterëve, ti e bo musliman, mështetju, kushtetutës tonë, e kushtetutë e jonë, është fjale Allahut edhe fjale e pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallam. Ama pse, se ka dhe njëherë me kanuni, i bjenë ma mirë, ja, hoqë, kanuni, me kanon ashtë ma mirë. Ashtë me kanon ma mirë, ama, ti s'po donë me hinë gjenet, pse se nuk po donë, mi u bo i talë, Allahut edhe pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallam. Për këtë arsye, dhe thot, duhet mi u nënshtru Allahit edhe pejgamberit ku? Jo veç kur falesh, jo veç kur jep zeqat, jo veç kur agjinon, jo veç kur shkon haq. Ja, ja, po kur ki problem me vrasje, mi u nënshtru Allahit edhe pejgamberit. Kur ki problem me shkurërëzim, mi u nënshtru Allahit edhe pejgamberit. Kur ki problem me ndamjen e mallit, që atëherë mi u nënshtru Allahit edhe pejgamberit. Pse? Sa Allahu dhe gjilën Kur'an po thot, li dhekeri mi të lukadil unë të jetë. Djalit të takojnë dihise, qikës nihise. A ti s'pëdon dhe thot, hiq pëdon. E dikush as vlavit nuk jepë. Baba kon me mua dhe shpia është e një. Goto, po krimo puna, hiq. Dhe thot, as vlavit nuk është tinhise. E tash ti shkon edhe, i kalzon, e Allah i ka thonë qështu, pejgamberi ka thonë qështu. E di unë e shka ka thonë Allah i pejgamberi, ti këshirë punën tane, faliminire shka ka shikon, që tërherë më mësëm hajde për këtë punë. Ha? Dhe thot që tërherë më mësëm hajde, pëse se nuk donë mingu fjallë të Allahut, edhe nuk donë mingu fjallë të pejgamberi të al-Islam. Nuk donë mingu e, dhe thot nesër mëslip gjene. Për këtë arsujit dhe thot nëse donë më bo musliman, gjikimin tanë, leja kujna, leja ndorë Allahit, edhe leja ndorë pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Elhamdulillah, që në mesin tonë, në shoqërinë tonë, ka dhe thot burat të cilët i kanë mësu fjallë të Allahut edhe fjallë të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, edhe din të aman me i praktiku e dhe thot në praktikë. Për këtë arsye ti nuk mundesh me konë më i meqëm se Allahu, edhe nuk mundesh me ditë për shpirtin tanë ma mirë se shka të kamësu për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem. Lej këtë punë dorë në Allahu, e Allahu ti regulon punë të tua mas mirë ti që shashtë e mëshme për ty. Për këtë qështje, piktilve fjallëve të Allahut edhe këtë hadith madhë shka e transmiton dhe thot e Buhurejra për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, se të gjithë këna më hije në gjendet me përjashtim që atina shka nuk don me hije, shka kuptohet, kuptohet se me lanën gjykimin tanë, mendimin tanë, ndorën Allahut edhe më nështru Allahut edhe pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, ashtë për regullave të shëriatë. Regulli i parë shka ashtë, me thonë la ilaha illallah, që nuk ka të adhuruar tjetër përvecë Allahut, edhe regulli i dytë shka ashtë, Muhammedur Rasulullah që më nështru e gjykimit të cilin e kam suhe pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Edhe me këto dy regula kryesore dinit islam, e adhurojna Allahut, e respektojna, i bojna i tatë Allahit edhe pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, edhe qaj i cili dhe thot mbështetet në i tatën e Allahit edhe pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, ka shpëtuën dunja prej fitneve edhe prej azapeve edhe pi çdo senit keq shka mundët më ndohë shpirti tina. Ama qaj cili nuk donë më mbështet të fjallë të Allahot edhe më bon razi me qëta shka na kam su për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, kur t'i vinë së provat, më stot shka më gjenë. Pse se Allahit mësohë, kam su për nga meri të nuk më donë, atëre pra kruje kryet vetë. Për këtë qështje pra, vajib, farz, do të e pasmi me respektu, mi bon i tatë kujna, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem në çdo gjykim tonë, pa marr parasysh a është gjykim i ibadetit apo a është gjykim i jetës tonë përditshme. Ata të cilët
ju mbështetën Allahut dhe pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, përfundimi i tyre është xheneti, inshallah Allahu xhelal na e ban nasib xhenet. Ata të cilët e refuzojnë fjalën e Allahut edhe fjalën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, për to Allahu xhelal ta përgatitën një sprovë të madhe mas për herë dunjo, mas anë xhehenemin, për to në ahiret inshallah Allahu xhelal na ruan prej tyre. Lus Allahu xhelal me na vetëdisu si popull, veçanti ata të cilët i kanë thonë vetit musliman, që në punë të tynve më ju mbështet fjalëve të Allahut edhe fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Lus Allahu xhelal me fal popullin ton për shkak mos dijes apo ignorancës apo xehlit, që nuk i kanë kuptuar këto fjalë të Allahut edhe pejgamberit, çashtu çish i kanë kuptuar shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe lus Allahu xhelal me uzu kët popull, se në kët popull ka xher të madh. Inshallah Allahu xhelal na ban piatënve me të cilët është razi Allahu atina i kosh më fal. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين